Ndërsa klasa politike në Shqipëri vion punën për finalizimin e reformës në drejtësi, Grupi Shteteve Kundër Korupcionit në Kshilin e Evropës, Greko, ka publikuar raportin e vlerësimit me titullë parëndalimi korupcionit për deputetet, gjyshtarët dhe prokurorët. Në këtë dokument 20 faqesh, Greko thekson se dheri më tani është përmbushur vetëm njën nga 10 rekomandimet e saj që ka të bëjmë me njësër regula shetik të prokurorëve. Në konkluzionit e ksa njësia antikorupcion kërkohet më shumë punë për vendosin e mekanizmave të reptat kontrolit, si për liqëvënsit, ashtu edhe për lisë batuesit. Përsa ko që gjyqtarët dhe prokurorët janë të shqetsuar, Shqipëria po ndërmer një reform të thellë kushtetuese që transformon sistemin e drejtsis. Nëse hynë në fuqi kjo reform, jo vetëm që ndryshon drejtsin, por prek të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët, pasi i bëna ata pjesë të mekanizmave të për të rep të gjithse, deri tani janë ndjerë efektet e parat reformës, si është mënyra e rezgjede si gjyçtarëve në gjukatën e lart Si dhe regulat etike për prokurorët, ka raportime që evidentojnë se e e tjera të grekos nuk janë përmbushur plotësisht. Mund të veqojmë sistemin e pa përshtatëshëm për vlerësimin periodik të performansës e gjyqtarve, deficiencen për kriteret forta të vetingut për vlerësimin e integritetit të prokurorve e gjyqtarve, pjesë të cilave janë dhe regulat etike që nuk janë aqtë forta si romos për gjyqtarët. Greko është besim se e këtyre qështjeve do të jepet vëmendje e duhur në përmbyllje të reformës në sistemin e drejtsisë. Grupi shteteve antikorupcion në këshillin e Evropës thekson se pret që deri më 30 shator të vitit 2017 të jenë plëtsuar dhe rekomandimet e tjera të saj.